O себе. Është pikërisht për shembull dosjet, ajo që kam ka bërë mua të shkoj të bashkëpunoj me zotin Dima, sepse është një njeri i cili me të vërtet ka vujt për këtyre dosjeve, për mi 10 vite, është balafaqu dhe të të qof me drejtësinë ndërkombëtare saj për këtë luftës të UÇK-s, me sukses, është balafaqu me intrigat juridike, politike, me rastin e ministrisë që ka dhëqaj, edhe ato e ka përfundu me sukses. E kështë shuaj dorë për ndjekje politike? Po, shikoni, nëse në fund, prej 85 milionve, që u përfolshin se është zoti Lima ajaj që i pas ka kesh trajtu edhe i ka kesh përdor, edhe në fund del prej vetë gjykatës të Uleksit, se është plëtsisht i pafajshëm, dhe që këtu akuza ka qenë pafajshme, ajo mund shuhet vetëm për ndjekje. Zoti Limaj, gjatë përbalës me këto akt akuza, ka formu një partit vetë, e cila ka dorë për PDK-s. Edhe gjithë mund të imaginoni që nuk ka qenë i lehtë që të krijohet një parti dhe të fitohet një trup elektorali cili kalon pragun me tentimin e parë, tu e pas parasysh se e dalë nga një parti e cila është e fuqishme, është e fortë në teren dhe si në zonat ku vetë Zoti Limaj ka mbledhur atë votë. Prandaj ka dëshmu 2-3 gjëra, se nuk është akmars, te i kalu gjitha këto aspektit juridike që i ka pas, qoftë në aspektin ndërkombëtar, qoftë në aspektin këtu mbranda, dhe ka vazhdu që tjetë bashkëpunus për interes vendit, edhe që tjetë fitus me gjitha ato akt akuza. Nuk mund të besoj që dikush tjetër kishë mujtë me mbjetu një situatë tjilë. Që delë për gjithër atyre akt akuza, gjitha sajnë përndjekje, të krejoj parti dhe që tri herë të të kishë hera tretë, po flasë për zhjetë nacionale, që balafaqohet dhe do të balafaqohet edhe këtër me sukses, dhe të po thëmë edhe njerë duke pas prashyshën për e qëfar trupi elektorat ka dalë. Prandaj për mu po thëmë edhe njerë është e pa dushim që Zoti Limaj jo vetëm që ka kandidu sa përsy e faqe për kryeministër, po edhe me ato që i tha sot të në klan, që është një njeri cilit me të vërtet duhet t'i besohet u theqja shtetit për arsyet gjitha këto që i përmenda. Gjithkush mund t'jetë kritik nga e këtyre që ka ndodhë në Kosovë, mirë po shumë alet jesh kritik nga një karrike opozitës, edhe nga një pozitë ku kryon armiqësi dhe kryon frymë negative, se sa t'jesh dikush i cili balafaqohet në vazhdimësi, edhe me padrejtësi që bënë këtë vend, po edhe të balafaqohet me problemet që i ka këtë vend, dhe këtu dyat i ka bërë Zoti Limaj. Zoti Shabani do vazhdim me juve.